të duhet të kishte një reagim të tillë për fimin tuaj normal në kuvendin e Shqipërisë? Për cilin reagim qisni? Për... Jo, reagimin e opozitës që u largua nga parlamenti dhe praktikisht pyetja shtrohet. Është ky një intimidim për vazhdimësinë e karrierës tuaj politike? S'pari, unë nuk besoj që opozita u largua për shkakun tim, besoj ishte një vendim i marrë për para se sa unë shkoj në parlament. Zytyti normale ka... Më duket normale që ka reagim për sa ko gjatë gjithë 6 muajve është folur pa fund për mua dhe çështjen për cilën bëhet fjalë. Unë kam ndonjëherë heshtur në respekt të procesit gjatë gjithë këtyre 6 muajve dhe më duket deri diku normale që të ketë edhe komente dhe... Praktikisht, deklarata tuaja e komentuar sot në disa studio paralelisht, për është bërë një pyetje në lidhje me deklaratën tuaj të sotme, praktikisht është ajo, nuk ka birë nëne dhe birë kurve që të ndaloj mua, etj., dhe është interpretuar si një presion apo si një mesazh i koduar për kryeministin. Kryeministi nga ana vet ka thënë që mua kjo më bën për të qeshur, unë nuk marr presion nga askush, por ju kujtoj që Sami Tahiri nuk është antar i Partisë Socialiste. Çfarë do thotë kjo? Ne jemi të paqartë, e kemi dhënë disa herë sinkronin, adresimi duhet i paqartë. Mund ta ndihmoni? Unë jam shumë i qartë për atë që kam thënë vetë dhe... Po na qartësoni edhe neve, kjo është kërkesa, lutem. Unë nuk e kam as kulturë të kërcënoj njëri. Nuk merrem me këto tollovite komenteve rreth asaj që kam thënë unë, apo edhe të politikës po doni. Unë nuk, asë më shkon në mëndë të kërcënë e njeri, unë flasë për të vërtetën time dhe ky është i vetmi qëllim. S'kam qëllim të kërcënë e njeri dhe asë s'kam se bëj dhe asë s'kam mundësi të bëj, madje. Po, aluzioni është që, kërkojnë djesë për temin, po vjen një erë shqitje, pra praktikisht, të gjitha gjërat të mira apo të qia, përsta mos që ka fatura, apo njolla qeverisja Rama 1, të gjitha të kalojnë në logarinë tuaj. Do më thënë, praktikisht, i ka fajt Tahiri, i ka fajt Tahiri, të e bëri Tahiri. Në fjallë, është kjo një kod moral të paktën qofta në politikë? Nuk e kam gjuar këtë që ta kesën njëri që e kam fajnë unë. Gjithë si... Ose ka lënë të kuptoj. Interpretime në ndryshme kam gjuar. Preferoj më mirë të gjykojnë njerëzit këtë punë se sa... Se sa të mere me komentet mbi komentet për këtë çështje. Nuk më krijon asnjë problem dhe asnjë lloj intimidimi, as shitja, as unë as shitem, as blem nga askush. Kështu që më intereson me vërtetë ime dhe jam në rregull me të.